Në emër të Allahut fillojmë për ti ndihmë, falje kërkojmë, për shëndetjet, lëvdatat, Muhammedit alayhi salatu wa salam ja dërgojmë, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e kiametit. Të nderuar dhe shumë të respektuar për cilës dhe shikues të emisionit ton, po vazhdojmë me emisionin ton të radhës për t'i dhënë hapësirë dhe mundësi diskutimit rreth fëmijëve të cilët janë prej prindërve të ndarë, ose bashkëshortët të cilët të ndahën dhe kanë fëmijë. Çfarë duhet bëhet me fëmijët e tyre? Po, sot kjo është tema, ndoshta që më së tepërmi diskutohet, dhe gjithashtu kjo është një sinjal që në shoqërinë tonë ka fillu më u shpeshtu shkurzimi. Dhe përderi sa po ndodhë shkurzimi në një mos më të madhës se sa në të kaluarën, kjo të regon se janë shfaqë ose kanë dalë në skenë problemet se kush do të mirët me fëmi, kush do të kujdeset për ta, ose me thonë në ndryshe, kujt i takon kujdesi për fëmijët, çfarë do të bëhet me fëmi. Kjo është një temë rëndësishme. Edhe feja jonë islame i ka kushtu rëndësi të veçantë dhe ka qasje shumë serioze dhe interesante sa i përket fëmijës, sepse fundja, fryti kryesor ose prej fryteve kryesore dhe të mirave kryesore të martesës është pasardhës, pasardhësi, të lëmë pasardhës. Dhe pikërisht njeriu lodhin e tij më të madhe që e ban në këtë botë është që ti siguroj pasardhësve një komoditet dhe një jetë më të mirë. Të më thonë, ajo që e nxit martesën ose prej elementeve kryesore që nxisin martesën është që me lanë pasardhës, dhe kjo është një ndjenjë të cilën Allahu e ka mbjellë në shpirtin e njeriut. Allahu thot, el malu wal banun zinatul hayatid dunya. Pasuria dhe fëmijët janë zbukurimi i kësaj bote. Do të thonë, përderisa njeriu ka qef me jetun këtë botë, edhe e don me pas sa më të bukur, mirë, çka ja zbukuron më tepër? Jetën e kësaj bote njeriu muslimanit sidomos ja zbukurojnë dy gjëra: pasuria dhe fëmijët. Do të thotë, sa do me pas pasuri, sa do me pas pushtet, gjithat mira tjera me i pas, nëse mungojnë fëmijët, mungon edhe jeshia në sytë e ti. Do të thotë, është një zbrastir atje në mozaikun e pamjeve të bukurat të ti, mungon që quhet fëmijë. E përderi sa është kështu, atëherë Allahu i lartësuar, fillimisht, u ka tërhequr vërejtjen, i ka këshillu bashkëshortët që të mendojnë për fëmijët e tyre, të mendojnë për familjet e tyre, të mendojnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Dhe për mos me ardh deri te ajo që me i lën fëmijët pa prindër, duke qenë dy prindërit gjallë, Allahu i lartësuar u ka bërë thirrje bashkëshortët që mendoni. Mendoni mirë për fëmijët, që janë pema e shpirtit juaj. Janë hija e juaj. Janë vazhdimësi e juaj, do të vazhdojnë lozën, do të vazhdojnë emrin, do të vazhdojnë familjen të uetë. E përderi sa është kështu, atër kujdesni për ta. Dhe leni anash egoizmin, leni anash fanatizmin, leni anash inatët, leni anash intereset personale për hatër të fëmijëve. Për hatër të fëmijëve, për hatër të familjeve, javlen me fliu, so e so njerëz lodhen, edhe bojnë punë të rrezikshme, edhe bojnë punë të gjata, edhe lodhen shumë. Edhe në fund çfarë thot? Vallai po duhet me rreziku për fëmijët. Po rreziko pra edhe të ndjenjat. Ton shtypi ndjenjat e tua nganjëherë, shtype inatin. Shtype egon tone. Edhe shtype interesin personal. Të me thonë, edhe gjërat e pakëndshme që i kanë bashkërt me zveti, përballon edhe këtu, çka? Për hatër të fëmijëve. Po flijuna, të hëmë po rrezikoj, po zhuam herët mëngjes, po mboj orar të gjatë të punës, e po i boj të gjitha ato lodhjet dhe pasojat e punës, për çka? Po rrezikoj për fëmijë. Po rrezikoj pra edhe këtu për fëmijë. Rrezikoni edhe këtu për fëmijë. Kështu që nuk ka nevojë me shit burrni, as nuk ka nevojë dikush me shit njerëzi, as nuk ka dikush me nevojë me na shit se është familjar, edhe me nashit në dërshmëri edhe mëshuri, se banë gjithë shka për fëmijët, banë gjithë shka për familjen, ndërsa nuk është në gjendje
me përbi një sjellje jo të mirë, ose një moment jo të këndshëm me bashkëshortin e tij, ose edhe ana tjetër, domthonë, edhe bashkëshortja, e cila i pretendon të gjitha këto vlera që i përmendëm, ndërsa në anën tjetër nuk është në gjendje me kalu një situatë të pakëndshme me burrin. Nuk është në gjendje me shtyp egon e vet dhe unin e vet. Nuk është në gjendje me shtyp natën e vet, domethënë për hatër të fëmijëve po rrezikojmë. Po rrezikojmë për hatër të fëmijëve. E më e rëndë se kjo, më e rëndë se kjo është kur këta prindër, të cilët mundohen ndoshta me i mashtru fëmijët e vet, ose me i mashtru edhe dikën tjetër, po këta nuk janë të mashtru më tepër sa veten e tyre, pas ndarjes i shuhim bashk, në pushime bashk, më abete bashk, pse rrin bashk me gruën me cilën po thu se nuk ka mujt me jetu, ose gruës jetu, pse po rrin bashk me burin me cilin thëje deri dje se sjetuat me ta, a për hatër të fëmive, për cilë të fëmive jetu full, për cilin hatër jetu full, ti shkon hatër i fëmive, edhe shkon ka shtrënsishëm fëmit, atër i shdasht me i përbi disa momente të sikletshme, sepse momente të këndshme, gjërat e këndshme i përbin gjithkush, edhe jeton me të gjithkush, kallaj është. Jetë komode, gjithkush banë. Mirë po, këtu vrejhet aj i cili më të vërtet fëmijët i ka mbi interesin e vetë personal, mbi egon e ti, ose egon e saj. E kështu që nuk ka nevoj mu kamuflun këtë mënyrë. Pasë ndarjes, i shohim bashkë dhe bashkë të mirë. Pse? Për hirë të mirë, jo për hirë të mirë. Po për hirë të tekeve, dhe egove tuja, s'keni mujtës, një moment ju të këndshëm me të i kalu, me përbalu, edhe është bo penges e pa kalushe për juve, jeni nda, ndërsa, ka kalu të shaj moment, ka kalu nërvuza, ka kalu e dhënimi, mirë, po s'mundeni më u bashku, ma, po ja, po rrim bashku, ja. Nuk ka nevoj me ja u sërvy këtë form të jetesës fëmive. Po i dëshët fëmit, po e patët dertin e tyre seriosisht, duhet të përbim edhe të ithën për ta. Duhet të filijojmë për ta. Do të aflijom edhe nefsin tonë dhe egon tonë. Do të aflakim i natin. Pse? Sepse ata janë fëmijët e tonë. Do të bëjmë më të mirën, të bëjmë më të mirën për ta. Dhe të tregojmë edhe fëmijëve që kur të rriten, se une kam kalu momente dhe situata të rënda të sikletshme, ama që ju me pas nanën edhe babën bashkë me të njëtën shtëpi. Edhe ju me i pas të dytë parasyve. Që kur e dëni babën e keni, kur e dëni nanën edhe i keni të dëtë bashkë. E në këtë formë, ma anë Allahu i nëzit besimtarët që të mendojnë edhe në këtë formë. Të mendojnë edhe në këtë formë, para se me i dhonë fond jetës bashkërtuar, të mendojnë pak edhe për fëmijët e tyre. Mirë, nëse ndodhë ndarja, edhe ka ndodhë, edhe do të ndodhë, ndarja mes bashkërtëve të cilët kanë fëmijë, qëfar duhet bëtë me fëmijët e tyre? Normal që fja islame i ka kushtu kujdes të veçantë dhe është interesu me interesim të veçantë për fëmijet. Një që këta fëmijë po ju humbë diçka shumë rëndësishme elementare në ndërtimin e shëndosh të tyre, që dy prind nuk i ka bashkë, andaj të mundohemi që me i ofru një ambient, një përkujdesje e cila deri dikun o akompenzën këtë zbrastirë dhe këtë munges të madhe. Mirë, nëse ndodhë, ndarja. Atëherë, të kush mbetin fëmijët? Me këm mbetin fëmijët? Fillimisht, si pas fejës tonë, e që nuk ka dyshim se feja ju një komësimet më të shëndoshë, më të mira, dhe s'ka komësime më të mira, sepse vinë për e Allahot, i cili është kujdes të veçantë për njerëzit. Nëse ndohën bashkërtët dhe njëri për i tyre është i devijuar, cili do që tjetaj, fëmijët nuk lejohet me ilan me ta, sepse kanë me devijuar dhe me ta, qëfë burri, oman qëfë nona e fëmijëve, qëfë baba. Nëse ta logarisim se janë ndohë bashkërtët për shkak se burri nuk e ndohë pirin alkoholit, edhe më shumë rrin i dehur se sa që është normal. Edhe kur është normal, nuk është asë në nivelin e prindit, asë në nivelin bashkërt. Atëherë është ndaluar, bojmë gjëna, nëse fëmijët i lame
me një prind të tilë, me një bab të tilë. Ose nëse nana e fëmijëve ta llogarisim që ka problem me moral, edhe për shkak të ndershmërisë është ndo, e ka ndo burri, dhe për to nuk është problem zinaja, nuk është problem amoraliteti, është ndaluar që fëmijët mi alon asoj, sepse ajo ka me i prish fëmijët, ka me i bosi vetë. Ose spaku s'ka mu kujdes më për fëmijët. E kështu që fetarisht, cili prind është, nuk është në nivel të cilin e kërkon feja, se prind, ati nuk i ipen fëmijët, i ipen tjetrit. Ai që është më i mirë, ai që është që kam pritet më kujdes më mirë, ai që pritet me ju dhon dhëmshuri më tepër, me ju dhon dashuri më tepër me ta. Do të thonë ose ai që i bën këtu ndërsa në anën tjetër tjetri nuk i bën, aty tjetrit nuk i jepen fëmia. Mirë. Do të thonë kjo nëse ka dallim në nivelin e prindërve. Do të thonë njëri është i ndërtuar, është i shëndosh, pritet më kujdes mirë, se prind, dërsa në anën tjetër, tjetëri është i rënuar, pavlera. Atë këti pavlera nuk i jepen fëmijët. Mirë, nëse po llogarisim që të dy prindrit janë në nivel të parafort. Edhe me cilin do që i lëm fëmijët, ose me cilin do që shkojnë fëmijët, kanë më kujdes për fëmijët. Atëherë, këtu pastaj pasojnë rregullat e ndarjes së ose caktimit të kujdestarisë për fëmijët. Se fëmijët duhet me pas kujdestari. Fillimisht, fëmijët ose kujdestaria i ka tri faza. Si pas fesë, islamë, si pas mësimit fesë. Faza e parë e fëmijëve është prej kohës së lindjes derisa të fillojnë më kujdes për veten e tyre vetë. Hajnë vetë, vishen vetë, pastrohen vetë, të më thonë parafërsisht mosha 7-8 vjeqe. Të më thonë prej 0 vjeq, deri në moshën 7 ose 8 vjeq, në këtë rast, fëmijët i takojnë nanës. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, el ummu e haku bi euladiha, ose enti e haku bi euladik me lem të nkej. I thot, në kur ka ndodhë një ndarje, këtë pejgamberit alayhi salatu wassalam, i thot nanës e fëmijëve. Thot, ti je më mëritoria për me e marë kujdestarin për fëmijë, për deri sa nuk martohesh me një burë tjetër. Nëse martohesh me një burë tjetër, pastaj e humb kujdestarin për fëmijë. Edhe fëmijët i kthehen prindit tjetër. Mirë, do të thonë kjo është faza e parë. Faza e dytë është faza prej 7 ose 9 vjeç deri sa të hinë në moshën madhore. Moshën madhore sipas shariatit e kemi fjalën 13-15 varësisht. Këto fëmijët i thuhet ose lihen të lirë me zgjedhje se cilin prind po e dojnë. Edhe i thuhet apo e doni babën, me jetu me babën, apo po doni me jetu me nonën. Edhe këta zgjedhin. Mirë, mirë po duhet ta kemi parasysh se pse po e zgjedhin. Duhet ta kemi këtë parasysh. Sepse ka ndodhur një rast, e përmend një hoxh i njohur, Ibn Taymije, thot, ka ndodhur një ndarje në Kotun, edhe i kemi pyet fëmit, me kënd po don me jetu, kanë thonë me babën. Ndërsa gruja, këtë rast që është ndonë, nona e fëmijëve, të cilës ju ka djeg zemra për fëmijët, thotë ju s'po e pyetni një fëmijët se pse po e zgjedhin me jetu me babën. Edhe thotë gjykoci, pse po zgjedhin me jetu me babën, thotë se nona na qënë në shkull, na detyron me shku në shkull, pastaj po na rrej mësuesi kur s'mësojmë. Ndërsa baba hiç na thotë shkoni në shkull, na lën të lirë të shtëpia. A, gjykoci thotë, kjo thotë s'qen ka bab? Kë, po hop kanë fëmijët vetë? Po devijoj kanë? Atëherë, çka i thojnë fëmijëve, jo, ju duhet me jetu me nonën. Dhe kështu që fëmijët në fazën e dytë, domthonë prej moshës 7 deri në 9 vjeç, prej moshës 7-9 vjeç deri në moshën e pjekurisë sipas fesë 13-15, i thuhet zgjedhni cilin prind po doni me jetu. Mirë, po për zgjedhja e tyre me qenë që është bërë për zgjedhje sepse janë të lidhur më tepër, e dojnë më tepër ose pritet me jetu më mirë me to. Por ndryshe, nëse i zgjedhin sepse ata nuk i lodhin fort, nuk kërkojnë llogari prej tyre, nuk i edukojnë, nuk i dërgojnë apo shkollë, kështu, ja, kjo është humbi për ta. Kjo është mi humb fëmijët, kështu që nuk i jepet. Mirë, faza e tretë pas moshës madhore. Pas moshës madhore, fëmijët hyn në një fazë ku i kanë kuptuar gjërat.
E kështu që mund me shku me jetu me nonën, mund me shku me jetu me babën, mund me dalë dhe me jetu vetë. Pos të vajzë, nësë është vajzë, dietarët nuk e kanë preferu me jetu vetë. Sepse është e reja, alo? Ka nevoj shumë për mbështetjen e prindërve. E kështu që nëse ma, në fazën e tretë të kujdestarisë, vajzë atë unë du me jetu vetë, jo, i thotë, zgjidhe njërin prindë. Zgjidhe njërin prindë që me jetu me ta. Ose, t'jesh me banim shumë afër njërit prindë. Do më thonë, sikur se me qenë në banesë të përbashkët, ose banesën pranë njërit prindë, edhe në këtë formë me jetu pastaj. Do më këtu janë regullat se kujtë të kojnë fëmijët. Këto regulla vlejnë nëse të dy prindërit e kërkojnë kujdestarinë. Nëse baba i kërkon fëmijët, kujdestarinë për fëmijë, edhe nëna të njëjtën kohë kërkon kujdestarinë. Atëherë patjetër se do të mjalon njërin, se smujmë dyve. Edhe e bëjmë dorën sipas këtyre rregullave që e përmendëm. Mirë. Kjo e para, e dyta, nëse nuk e marrin kujdestarinë asnjëri. Ton janë ndo edhe s'u intereson për fëmijë asnjë. Ja, detyrohen. Detyrohet që fëmijët më ju do kujdestaria si pas kësoj ndarje që e bom, varsisht prej fazës në të cilën janë. Mirë. Pastaj, e kemi edhe disa, një regull tjetër, sa i përket fëmijëve, ose një dy dispozita me thonë, e para është se, pavarësisht se për fëmijët se cilin prindë zgjedhin, në asnjë formë kë nuk ka drejt me i ndal për i prindit tjetër. Do, nëse zgjedhin me jetu me nonën, nona nuk duhet me i fol, as nuk duhet me i nxit, as nuk duhet me i mush kundër babës së tyre. As nuk duhet me i ndal që ata me pa, me taku dhe me nejtë me babën e tyre. Edhe e kundërta, nëse zgjedhin babën, edhe baba nuk ka të drejt me i fol kundër nonës së vet. As nuk ka drejt që me indalu ata, që më utaku, me nejtë dhe me pa nonën. Të mënë, thjesht, ish burë dhe gruja e bon jetën ndaras, mirë po, për fëmijët, këta prap janë baba dhe nonë. Dhe kështu që nuk i flet njëri, kundër tjetrit, as nuk të nëtën që me izolu njëri fëmijët, ndaj tjetrit. Mirë, pastaj, kujdesi financiar për ta. Normal që baba duhet të kujdeset financiarisht për fëmijët, edhe nëse zgjedhin me jetu me nonën. Duhet kujdeset, t'ju siguroj atyre vend banim, t'ju siguroj edhe ushqim mirë për nonën e tyre, edhe për nonën e tyre duhet. Sepse thonë dietarët që nëse baba në këtë rast ju siguron vend banim vetëm fëmijëve, edhe kujdeset vetëm për veshjen, edhe ushqimin e tyre, nona ka me marrë e tyre. Ajo detyrohet me dalë me punu, pastaj nuk është në gjendje që mu kujdes për fëmijët. Këto pra janë rregullat të cilat kanë të bojnë me kujdestarinë e fëmijëve nëse ndahet çifti bashkëtor edhe kanë fëmijë në mes. Kush duhet ta marr kujdestarinë? Kujt i takon kujdestaria ose kush obligohet me kujdestari? Mirë, po për të mos na ndodh këtu, pastaj për mos me i përjetu këto situata të pakëndshme ose cikletshme para ish gruas ose para ish burrit edhe para fëmijëve, atëherë të mendoj mirë, para se mu ndo edhe para se mu shkryso. Pra është me lecë, me të i kalu momente dhe qaste ju të këndshme, bashkëshortit me zveti, me shtyp nefsin e tyre dhe egun e tyre ma shumë, mos me i dëgju i natët, edhe mos me i pa vetëm interesat personale, jenë më të leta me i përbalu qëtu, sepse se me i përbalu pas taj sikletet të cilat vinë si pasoj e ndarjes, sikletin para fëmijëve, sikletin e të mos jetuarit vazhdimisht me ta, sikletin se fëmijët nuk për i kanë dy prindrit në një vend, kur dojnë me i pas të dy të bashkaresh nuk për i kanë, e kështu që duhet me ndojmë para se të marrim vendim, edhe të me ndojmë mirë, pastaj të marrim vendim nëse nuk kemi mundësi me shmong edhe më u largu prej ndarjes edhe shkursimit.